Derisa unë dje thash, ti meriton çdo ditë me t'jep një përqafim, thash, okej, për mu s'ka problem me ta dhuru një përqafim, a kupton. Edhe, në momentin që na hyjmë aty mrena, edhe, a din, unë veç ja kujtova, thash, a dishte me bë që të Atlinte se nuk ka koha, a din, në qoftë se dënë e bojna, si të fillon e bojna. Edhe tha, okej, tha, të në masane ju e dhurën një përqafimin, a din, e tha qështu, do me thënë ta tham edhe ti që ke aty. Ama në momentin, mënyra se si e tha aj, dhe a din që ke shumë kështu, a din, shumë gjëja ke shumë fake, edhe unë, a din, thjesht u qova në kom se, a din, unë i thash, kur ai më tha, okej, tha, unë e heqi lentën, tha, a më, jo, tha, ti tha, bënë, tha, përqafimin. Edhe në atë moment, a din, u qova në kom se, do me thonë, unë i thash më herët, i thash, a din, heqi lentën edhe unë të përgjigj në pyetjes ose ja dhuroj përqafimin. Po momentin kur unë u qova në kom, edhe pash që ti ke në siklet, thash, a me ngu qa thot Kristi, më shku me jep përqafimin se do Kristi, a me ngu faktin që unë po nina në siklet edhe ti ke të unë në siklet. Edhe unë thjesht deshta me respektu faktin që ti unë nive në siklet, edhe unë kesh siklet, edhe u ula, a kupton? Edhe të ne i bjen që a din si janë ngula unë Kristi tani gjë e tilla, a din një rast sikur se unë i bën ai gjest, i bën ai gjest, amo ti mos e merr që deshtë me të fund lojë ose me bën një gjë për lojë, se ti e din që këtu mrena në qoftë se ka pas një person që nuk e ka bë përqafim për lojë dhe kur këtë më ka shku ku do ka thënë e ka meritu me jepi përqafim, edhe unë e kam pranu se e ke meritu, por nuk e kam bë për lojë, unë nuk do e bëja kurrë për lojë, as pse më thot Kris, as pse ke aty me bë unë, a kupton? Si të mbroj ty, e si e respektoj mendimin tat kur thu unë s'bëj asnjë gjë për lojë duket reale, kjo gjë vlen edhe për mua. Edhe unë prandaj e thash, mund të më japësh gjithë ditën, aty nuk e du të thash. Se unë s'e kam problem nga që bëjmë lojna, ngritje, që turrem nga mbrapa, s'ma jep, si kam problem fare. Prandaj thash aty nuk e du, ose mos e vazhdoni, minimalja, kur e shef, se nuk është puna ke justifikimi, me thanë unë ke drejt ti, ke drejt unë, rëndësi ka që ti e kupton si një unë, edhe si e shoh unë, e minimalja thu më fal se si ishte kjo tendencë. Po, a e kuptove që unë nuk deshta me të vutin në siklet, se okej, unë u Të kuptova, veç një po sekond. vjen mirë që tash edhe ti e kuptove. Edhe ti, okej, po, edhe ti na po më pyete qysh ti apo do me bo përqafimin se po e ndjen, apo do me bo për lojë, edhe unë thash, a din në momentin që qona në kam normal që unë, a din, nuk është se unë desha me bo për lojë, po në ato momente nuk desha me të futy në siklet, me thonë, a din, hajde përqafohemi për një gjë pse tha Po normal, sa unë se dua ty, për ne thash. E. As unë se dua ty. Po mirë, po në rregull, po në momentin që ti Shumë bukur, di se mund ta kishe bë ti? Ha. S'ka nevojë me heq lentën fare, se ja jap pa kushte. Jo, unë lentën.